dua po bën një switch jo vetëm si dating app i shqiptarëve, po po kalon diçka më internacionale apo? Absolutisht. Pas switch-i kanë ndodhur, tregu i shqiptarëve është shumë i limituar, që është njëna për arsye, po tjetra është që njëjtën nevojë, njëjtën kërkesë e kanë edhe të tjera etnicitete, domethënë si turk, si marokan, si shqiptar, si kroat, si bosnjak, etj. Domethënë na kanë identifikuar shumë që kanë shumë diaspora të mëdha, që kanë pas për arsye ekonomike ose luftë ose çka do që kanë ndodhur, edhe tash jetojnë me numër të madhe, me përqindje të madhe jashtë vendit. E dua.com ofron aplikacionin perfekt për mi lidh çata njerëz që jetojnë jashtë vendit, sepse ka domethënë shërbimet ose serviset në aplikacion të tilla që mundesh me ndryl lokacionin, me shkuën në një tjetër vend, mundesh me gjetë dikon offer të jep, për shembull, nëse janë dy shqiptarë në Çeri e gjen njëri tjetrin, nëse janë njëri në diaspor, njëri në vendlinjë, gjen njëri tjetrin me Tinder, me Bumble, me Badoo nuk është e mundur. Nëse ti hen në Tinder, ti s'mundesh më thon të rregom vetëm shqiptar, kështu që domethënë ti dosh me swipe 167 herë për me dal një shqiptar, e tani atë pëlqen ajo është më bet. Ele dua nëse bën swipe 167 herë, iki 167 shqiptar.